Presidenti i Shteteve të Bashkuara Joe Biden tha se nuk ekzistojnë prova që e lidhin në mënyrë të drejtë për drejtë qeverinë ruse me sulmin kibernetik të një grupi me bazë në Rusi që kishte në shënjestër tubacionin më të madh të transportit të naftës në SBA. Të hënën gjatë një konference shtypi, presidenti Biden tha se do të takohej me homologun e tij rus. Do të takohej me presidentin Putin. Deri tani nuk ka prova nga agjencitë tona të zbulimit për përfshirje të Rusisë, ndonse ka prova se sulmi erdhi nga Rusia. Ata kanë përgjegjësi të merren me këtë, tha zoti Biden. Ndërkohë, një zyrtar e lartë e sigurimit kombëtar të shtëpisë së bardhë tha se agjencitë e zbulimit po punojnë për të përcaktuar nëse hakerat e tubacionit kanë lidhje me qeverinë ruse, gjë që është mohuar nga zëdhënësi i Kremlinit Dmitri Peskov. Ai i bëri thirrje Washingtonit që të rrisin bashkëpunimin mes dy vendeve me qëllim të përmirësimit të sigurisë kibernetike. Ne mendojmë se bashkëpunimi në shkallë botërore dhe mes dy vendeve mund të ndihmojë luftën e përbashkët kundër sulmeve kibernetike, tha zoti Peskov gjatë një konference për gazetarë. Grupi që e quan veten Dark Side, një band ruse e krimeve kibernetike, tha përmes një deklarate se sulmi mbi tubacionin Colonial kishte për qëllim pasurimin e jo shkaktimin e problemeve në shoqëri. Deklarata nuk përmendte shumën e parave të kërkuara nga autorët e sulmit. Zyrtarët e shtëpisë së bardhë thanë se vendimi i takon kompanisë, ndërsa nuk u shprehën nëse tubacioni Colonial bëri ndonjë pagesë për grupin e hakerëve. Kompania po punon me ekspert privat për të vlerësuar dëmet e mundshme dhe rikyqjen e sigurt të tubacionit në rrjetin e internetit. Incidenti shkaktoi rritjen e çmimeve të brendshme të naftës në shifrat më të larta prej 7 vitesh. Ransomware është një program që bllokon hyrje në një sistem kompjuterik derisa të paguhet një shumë e caktuar parash.